Përshëndetje miserët në vitin e re, para se të fillojmë vitin do të mësoni se si mund të merrni me rafalas, përsëri një metodë e re, do t'ju lutesh që të bëni like dhe subscribe që të suportoni punën time. Atëherë si fillim duhet të keni të shkarkuar Touch VPN dhe Thunder VPN, sigurisht edhe Trovën, dhe para se t'i hapni këto dy VPN, hapni Trovën. Pas që ju e keni hapur Trovën, shkojmë në një live stream që është online. Për shembull, gjithsesi unë po shkoj ke një që është duke lodhur FIFA-n dhe shkojmë ke sharing. Unë personalisht i kam bërë këto, unë të kopjoni linkun tuaj që keni për të marrë mana, e se keni kopjuar linkun tuaj. Ajo që dhe të bëni ju është të hapë një Touch VPN. Pasi ne hapim Touch VPN, zgjedhim disa shtete që janë më të mirat në internetin dhe në më të Gjermania, dhe të sqyrojë se të zinë në Gjermani, në Italin, zinë një të Anglin dhe Amerikën. Gjithës e për zinë Gjermani, të bëjë dhe nekt, të edhe reklamën e në pjesë e fitimit të faqës, pasi të në lidhe të më thënë në internet, shkoni ke Google dhe e që të bëni ju është hapni një faqë i një ruse, pasi hapni një faqë i një ruse, të bëni një paste, dhe do t'ju hapet. Pas ju të shikoni që thot hi, welcome to Fifi channel, atëherë shkruaj task-u. Le të vazhdojmë të shikojmë nëse një task na ka ardhur, por unë do të thoja këtë që për një device, për një IP që hapni këtu me lokacion, me VPN, nuk mund bëni më shumë se 5 invite. Ajo që do të bëni ju është jepni stop pasi keni bërë 5 invite me një VPN gjermane, dhe ajo që të bëni ju është të shkoni për shembull kek Italia dhe t'jep një connect. Pas e kjo dhe të shfaqet, ju mund shkoni dhe t'a bëni përsi i t'njëtën pun 5 herë të ke njëta, bëni pra 5 herë t'njëtën pun që t'jep një paste. Dhe në momentin që shikoni hi, welcome to FIFA Avengers channel, tu ju keni mundësinë që ta kuptoni që tasku është kryer. Dhe do shikojmë unë sa po çova dy task. Po keni edhe Thunder VPN, është shumë kjo është pak më e përdorshëm sepse me këtë domethënë të dërgoni 5 invite, mund të rini 2 minuta dhe të hapni Touch VPN, përdorni një VPN tjetër dhe pasi bëni connect përsëri në këtë aplikacion, mund të merrni përsëri 5 invite. Pra, e keni shumë thjesht sepse 5 ju i merrni vetë nga telefoni juaj dhe disa herë i merrni nga ato dy VPN, të cilat ju ndihmojnë juve të kryeni invite. Gjithsesi unë do të shkoj, do të mbyll këto VPN tani sepse duhet që këto të jenë të mbyllura. Në momentin që ju duhet të hapni Trovën, këto duhet të mbyllni sepse ka problem me lidhjen e internetit dhe nuk mund t'ju shfaqen. Herën e parë, kur hapni Trovën, nuk mund t'ju shfaqet se sa invite keni bërë, për shkak sepse jeni lidhur me këto dy VPN. Pasi shikoni dhe njëherë, dhe më thënë të shikoni, po dhe përsëri këtu, të kënë këtë live streamer që është online. Dhe në qofë si ju herën e parë ke nuk ju shfaqet se sa invite keni, ose që patë midin unë herën e parë kisha 50, herën e parë nuk ju shfaqet, unë i kam arruar këto, ju që dhe të bëni nuk është do të mërzite në thjesht të hapën dhe njëherë programin. Unë i kisha mbaruar tasket e mija, sepse e bëra pasi të provoja, të mbylla. Dhe do të shikoni që duhet të jenë 52 invite. Ja, 52 invite, dhe më thënë 2 invite
kanë ardhur që bëra provë. Pra për çdo një VPN ju mund bëni 5 invite. Aty keni mundësinë që ta bëni edhe 2 herë, pasi bëni Gjermaninë, marroni punë me Gjermaninë, hapni për shembull Italinë, bëni edhe 5 Italinë, shkoni ka Anglia, bëni edhe 5 tjera, më pas mund të jeni prapë nga e para një ta gjemë në shpitni prapë Gjermaninë dhe ju të bëni prapë 5 invite tjera. Gjithsesi, ju rekomandoj që pjesën e fundit të VPN është shumë e përbërshme, sepse mund të rini 2 minuta dhe ajo mund të ishuj përsëri 5 invite, pa shumë e thjeshtë që brenda një ore ju të kryeni me sukses taskun e 50 invite. Atëherë kemi ardhur në fund, por para se ta mbyll do t'ju thoja që nëse kjo video arrin 100 like dhe do të kem mbi 350 subscriber, do t'ju tregoj një mënyrë shumë të lezetshme se si ju mund bëni lek duke ndetur në telefonin tuaj, sepse çdo shqiptar, jo çdo shqiptar, por çdo person e mban shumë telefonin gjatë ditës dhe një 8 orash ju mund të fitoni lek vetëm duke lënë internetin tuaj hap me Wi-Fi në shtëpisë ose e vendit që rria po punon. Shpresoj që të ketë pëlqyer kjo video dhe të ndihmoj sado pak. Shihemi në videon tjetër. Ju lutem mos harroni like dhe subscribe. Kalofshi mirë, gjithë mirat.